Ju keni vite që i bini këmbanës alarmit për një fund të tmerrshëm të sektorit fason. A mos do ishte më mirë një fund i tillë se sa ky tmerri pafund që vazhdon një pjesë e bizneseve kanë filluar me fjalë të implementojnë. Ta implementojnë patjetër, sepse shumë biznese po them që i po mbyllen. Dhe ato pavarësisht eksperiencës dhe gjithë asaj know-how që kanë akumuluar për 30 vite, ato në fundit kanë një problem më pak se me datë 10 apo me datë 15 nuk kanë për të paguar pagat. Kështu që nga një anë ata janë më rahat, por ajo çfarë rëndon mi ekonominë dhe mi qytetarin është që mungon një pagë në shtëpi. Një pagë e cila për shumë vite kishte qenë vendimtare në ekonominë familjare. Kështu që do vazhdoj të reduktohet, kur them që për 3 vite jemi me 50%. Pas 3 vitesh? Po, jo mas 3 vitesh, unë po të marrë muaj ngusht, në fujt muaj të ngusht, që do jenë edhe periudha që merren pushimet, do kemi prapë reduktime të sektorit të manufakturës. Mos them që nëse vazhdon kjo situatë geopolitike dhe kjo situatë ekonomike e brendshme, unë mendoj që në fund të vitit, në dhjetor do kemi surpriza. Çfarë quhen surprizë? Surpriza do të thotë që shumë bizneset manufakturës, por edhe prodhues të tjerë nuk do kenë mundësinë që të marrin, të marrin mundimin që të fillojnë vitin e ardhshëm. Çfarë do të thoshte kjo? E zëm se ndodhi. Jemi në janar. Ju ngrini duart në fund dhjetorit. Çfarë ndodh me ekonominë shqiptare? Çfarë ndodh me ekonominë shqiptare? Atëherë ne para pak ditësh ishim në një takim për të analizuar statistikë që kishte nxjerrë revista Monitor dhe dhoma amerikane të tregtisë. Dhe na rezulton që nga rritja që themi ndërthojse trumbetohet prej 3.4 apo 3.8%, pjesën e luanit në këtë rritje janë pagat dhe taksat. Kështu që rritja nuk është reale, nuk është 3.4 për 3.8, është diku tek 2%. Dhe një vend i vogël si Shqipëria. Gati stagnacion. Po, gati stagnacion, sepse një rritje 2% për një shtet si Gjermania do ishte një gjë e madhe, po për një shtet si Shqipëria, për një ekonomi si ajo shqiptare, 2% është e papërfillshme për ekonominë shqiptare, po ashtu edhe për xhepin e qytetarit. Kështu që kjo është ajo që po përjetojmë. E qartë, ndërkohë ju keni kontakte me qeverinë, ju keni kontakte me ministrit e linjës, me eksponent politik. A ka një moment ku ata reagojnë si njerëz që ta kuptojnë shqetësimin tuaj apo i shihni vetëm kështu si postera? Unë kam përshtypjen që reagimi do jetë veç fal presionit ton edhe mund të them edhe presionit të opozitës, sepse po të shofish ditët me fjalë muajt e fundit, grupi parlamentar, një pjesë e grupit parlamentar të opozitës janë bërë zëdhënësi jo në parlament, po ashtu edhe kemi çu bashkë, kemi çu dhe projekt ligje për qeverinë që me atë informacion që kam, ditën e vijim qeveria do dalin me strategjinë për Made in Albania, dhe aty shpresoj që t'jenë marrë parasysh kërkesat tona, por që ka një problem, Flavio. Sa më shumë vonohen këto masa, sa më pak imediate janë, aq më shumë i afrohemi atij fundit që thati fundit të tmerrshëm. Kështu që mund të jenë edhe masa të mira, por nëse këto vazhdojnë e vonohen, atëherë normalisht që nuk do kenë efekt, sepse të marrim garancinë shtetërore të cilën paraqiti qeveria. Akoma nuk është firmos VKM-ja për bankat e nivelit të dytë që kjo të dalin në treg. Me fjalë, kjo është një masë që nuk është në gjë e madhe, sepse në fundit është një kredi shumë e mirë me kushte favorizuese, por nëse kjo vazhdon edhe vonohet, ik efekti. Kështu që ajo duhet të jenë, kam përshtypje që dhe duhet që qeveria të jetë më shpejt në marrjen e masave.